Të që i bëjnë qafira ata që nuk gjykojnë me lishtë Allahut, na e pranojmë, thot, fjane i bëna basit, që mos gjykimi me lishtë Allahut, që kjo ajet ka të bëjnë me kufrin e vogël, mirë po, kjo thot, monen me man nështash, mirë po, kjo thot ka të bëjnë, nëse egziston shëriati me një shtetë, Dhe nëse gjukaci si, me një apo dy meselin nuk gjukon me lishtë Allahot, kjo arsuetot sepse ka gjuku me nefs. Për shamëll, vjen vla jem, vjen djali agjës, djali tezës, për mi hinë me gjemi bo pa drejtësi, atër kjo nuk ka bo kufër, thëtë. Sepse përshka këtë nefsit apo është të gjuku, nuk është të gjuku me lishtë Allahot. Ma e në mend të themi, këtë fjallë që e ke thonë. Ne i pysim ata. Ma e në mend, a i tha njëherë apo dyherë, nëse nuk gjukon me lishtë Allahot, i tili nuk është kjafir, apo njëherë një tonë dhe i këros rrasë shirk, i këros rrasë idhullit, ti person dalish për fjesë. Duhet la ilahil Allah dhe njerë me thonë. Mirë. Nëse një person të rjetën e ti ka bo sejtë idhullit, a del për fjesë? Po, del për fjesë. Cilë o dalimi mes të parit dhe dytit s'ka asë një dalim? Qafer është? Dalim për tja dytë. Nëse një person vlazni, kreta jetet i beson. Mirë, po një jetë nuk e beson, a është kjafir? Po, këtë jetëri kretë kurani nuk e besan. Qa është? A ojnë jetë? A ka dalim? S'ka dalim. Mirë, vazhdojmë. Nëse një person vlazni, pinë alkohol al njerë, a është më katarë të ka Allah s'fajnë tala? Nëse ta jetën pinë alkohol, al, a është kjafir, a është më katarë? Më katarë. A ka dalim mes parit edhe dytit? Në gjykim dhe personit. Më katarë qafir. A ka dalim? S'ka, po. Që ka shikot? Shikot loj i veprës. A, a pe vreni? Loj i vripës. E mirë, në këtë në vejë mos gjykim me lishtë Allah, të ashtë kufri Ti thaje, që nëse me një mesele dhe dy mesele nuk gjukon me lishtë Allah, ti the që ajë nuk është qafira, thoa. Po, thash. E ku është dalimi mes një personi cili nuk gjukon me lishtë Allah në dy meselje dhe me një person që nuk gjukon heq me lishtë Allah. Ku dalimi? Ja. Ju po e boni i thoni atyjnëve, që pi boni qafira, ju po e boni kufrin me përqindje, jo me lojnë e vejprës. Njo, dy, thot, nëse nuk gjukon me dy, dy, ase, raste, nuk është qafir, dhe nësovla jemë dhe nësa. Hajtë dhe një pjeshtë, tre. Po dhe një mjeshtu, pa të bërë dhe një katër, e dhe nësa vla jetë. A tër shikur, shikur, loj për të cilën a i gjykon. Mirë po, nëse atë një ligjë, i ka qështjet e dy njësë, këtë i dhe zinoja, atë e në kretë, që ka e në më kata, po? Këto atë nëzjerim për fisë, Po jo, a i thot për shkrun. A, ah, demek me -veç shkrimi ku ka me bo halal këta? Thot Shekha Albani, a ve shkrimi ja? E a i që për bon me vej për që për bon zinas, për bon halal? Bon edhe ato qafirat e re. A për kuptani? Më dhëmë, këtë person për pe shkrun atë i ligjin. Edhe që ka për shkrujsh me vla, a di që jo kunder fis? A di që është, nuk o ligjë di Allah po e di, nuk o ligj. Allo, është kjo ligjë di Allah, është ligjë sekular, lig I thush, Allah, e din që Allah i ka me dhunu, vë Allah i di haram është, Allah më faltë. A tërë pëse këta së përbëjë shafer? E për kjo se ka bo halal, e kjo që që ka bo halal? Të dytë këto i kemi. Qështja është se shikot loj i veprës për të cilën bëhet të këfir personi. Thot është kjafir, nuk gjukon me lishtë Allah, gjdo personi cili hinë parlament është kjafir, do mos do tëtë. Na nuk jemi pro atynve që thënë në përmjetë partive me hinë për parlament, jo, mos të kuptohet kjo. Po e ka shkrip me ndën me hi, një person, një politikan që o musliman pësë vokte, thot unë po du me ndryshu ligjet. Që është i thush ti, Qafir? Këti i thush më katori mëth, që i e përzi me ato sisteme. Ama, Qafir sun i thush, sepse a po do me ndryshu vloje. Por se i themi metodën nuk e kinë regullë, se i duke u përzi, me mëkate, me gjuna, me të li farsejnë e ju përzi, me një sistem që nuk është sistem islam. Rruga është e gabume, me parti Muhamidi e Sësam nuk e ka pru shëriati. Me revolucione, me protesta, me piskama, me bërtime, se ka pru shëriati në Muhamidi e Sësam. Muhamidi e Sësam e ka pru shëriati në të e bo davetin mesin e njerëzve. Njo ka njo, kur është zullumin prej pushtetarve, a ju tha sahabeve, e kishtë ndimin Allah të vlazni, a ju tha sahabeve, që hajtë qoni të ndrojmë këtë pushtet, ja, e la me kën, subhanë e la me kën, kon vendin më të shajtë në të tërë togës, lëzdi, vendin më të shajtë në të tërë togës, e la, shkojnë me dine, e ti nëse ki zullom që vend, Allah o thëtë në Koran, a nuk ishte toka e gjërë, e Allah që ju të emigrani, nëse s'kini mujtë mi kryo obligime.